Mikesha të mia, ju përshëndes. Produkti që do ju tregoj tani janë këto tip robe de chambre në materialin e napës, të cilët përdoren për plazh, për bebusha, janë one size, është vetëm masa 1:2. Mund të filloj të përdoret që për një fëmijë 6 muajsh dhe të shkoj me syrin tim, të paktën për çunin tim 2 vjeç e gjysmë është shumë normale për të veshur. Është vetëm një masë, nuk është se kemi masa të tjera, dhe janë këto ngjyra, këto seria që shikoni këtu. Kjo është, si që thash, 100% pambuk, na vjen me këtë lidhësen këtu në anësore, që dhe mund t'ja lidhni që mos t'ja heqi. Kjo si tip krau, shkon deri diku tek mesi i krahut të fëmijës, pra deri te bryli i fëmijës kur e provojmë të veshur. Herën e fundit që ja përdora çunit, harrova që t'i bëja video, por ju premtoj që në daljen e radhës do t'ja bëj një video që ta shpërndaj me ju. Është shumë e rehatshme, kur është fëmia duke lojt, për shembull, te ana e detit, ja vendos sipër që edhe mos të digjet, përveç se mund ta mbështillni kur del nga uji, ose për t'i pritur pak erën atyre mbas diteve në det. Është 15.000 lekë copa e kësaj dhe nëse ju bëni një pako mbi 20.000 lekë, dërgesa është falas.